Edhe pak o ngellit nga njësja shot më të ndjekur në Shqipëri Big Brother Vip Albania, rikthehet me edicionin e tij të dytë. Lajmin e bëri të ditur vet moderatori Arbana Osmani një intervist disa ditë më parë, ndërkohë ajo ka publikuar nga punimet e shtëpisë së re që është në ndërtim e sipër. Më pas Arbana ka treguar se stafi i Big Brother Albania është mbledhur dhe po punon për detajet e reja. Moderatorja ka ndarë me të gjithë një foto me dy zarfe, të cilët përdoren për surprizat e banorëve brenda shtëpisë. Lajme të mira, lajme të këqija, ka shkruar Osmani krahas fotos, e cila ka marrë shumë komente, teksa duket se më të gjithë mezi po e presin nisjen e këtij formati. Arbana Osmani po shijon lidhjen e dashurisë me regjisorin Grishaj dhe është nën e dy djemve dhe një vajze.